Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seko priti në një takim homologun austriak Robert Holzmann, ku diskutuan për marrëdhënie dypalëshe ekonomike mes dy shteteve. Guvernatori Seko theksoi se investimet austriake në Shqipëri kanë njohur gjithnjë më tepër rritje. Dëshmi e fortë e kësaj lidhje mes dy vendeve janë investimet e huaja të Austrisë, të cilat përfaqësojnë rreth 6% të totalit të investimeve të huaja në Shqipëri. Me një kontribut të dukshëm në sektorin financiar, bashkëpunimi ekonomik dhe teknik midis dy vendeve mund të zhvillohet edhe më tej. Gjithashtu Seko e njohu homologun e tij austriak me zhvillimet më të fundit makroekonomike në vend. Pavarësisht situatave sfiduese, ekonomia shqiptare qëndron në trajektore pozitive zhvillimi, ku vëllimi i aktivitetit ekonomik u rrit me 4.1% gjatë tremujorit të dytë të vitit 2024, ndërsa inflacioni mbetet në nivelet ulta. Seko dhe Holzmann nënvizuan se pjesa më e madhe e vendeve në rajon përfshirë Shqipërinë janë të lidhura ekonomikisht me eurozonën, ndaj dhe reformat integruese mbeten të rëndësishme.